Shqiptarët dhe bosnjakët që jetojnë në Sanxhak të Serbisë do të kërkojnë bashkim me Kosovën nëse lëvizin kufijt në kuadër të një marrëveshje eventuale ndërmjet Hashim Thaçit dhe Aleksandar Vučićit. Këtë paralajmërim po jep njohësi dhe publicisti Ismet Azizi, i cili thotë të ketë biseduar me udhëhecit e Sanxhakut dhe të njëjtën kërkesë u ka prezantuar liderëve në Prishtinë e Tiranë. Pse jo edhe në Sanxhak, ku shumica e popullsisë edhe sot e dinë dhe janë të vetëdijshëm që janë me prejardhje shqiptare dhe e vetmja mundësi e tyre për të shprehë, sepse edhe ata me referendumin e vitit 1991 kanë shprehë dëshirën me referendum që në rast të shpartallimit të Jugosllavisë të bashkangjiten, cilës do republikë të kuadrit të Jugosllavisë nëse shpartallohet Jugosllavia. Të gjitha këto kërkesa për ndryshim kufish po bëhen në kohën kur presidenti kosovar dhe ai serb po paralajmërojnë marrëveshjen finale përmes korrigjimit të kufive. We try to do agreement. Azizi parashikon se nëse lëviz kufiri Kosovë-Serbi, lëvizje të tilla do të ketë edhe në Malë të Zi, Maqedoni e vende tjera. Nëse do të ketë ndryshime të kufive në Ballkan, atëherë nuk do të ndalen ndryshimet vetëm me luginën e Preshevës, por duke u bazuar në atë që Kosova është minimumi i drejtave që shqiptarët i kanë fituar në ish shtetin e dikurshëm, atëherë lirisht mund të themi se kemi pas trazira, po kemi pas lëvizje edhe në Plav, Gusi, Ulqin. Ismet Azizi që viziton shpesh Sanxhakun thotë se banorët e atjeshëm janë në pozitë të keqe, nuk kanë të drejta në Serbi, derisa shpesën e vetme e shohin Kosovën. Shikona, kemi pas shumë kontakte edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë. I kemi njoftu me gjendjen e kësaj popullate atje që sepse pak njerëzit pak kanë ditë për ta, tash kanë një ritëm dha dhe takimet që i kemi zhvillu në mënyrë indirekte ata kanë të qartë sepse ata donë dikat ja mbajnë. Shqiptarët që jetojnë në Sanxhak janë asimiluar dhe shumica prej tyre janë deklaruar si bosnjak. Koheve të fundit janë publikuar edhe video të viteve 1908, ku shihen shqiptarët me pjesë në këto rajone.